Më njëzet gusht janë zgjithje e jashtakonshme për antartë të këshillit të komunës e Tetovës. Deri më tani, vetëm lista më mirë për Tetovën ka publikuar kandidatët për këshilltar, dërsa partit e tjera ende kalkulojnë deri në momentin e fundit, respektivisht deri nesër në mbrëmje, kur dhe është afati fundit për dorëzimin e kandidaturave në Komisionin Komunal Zjedor. Në ndërko burime jo zyrtare, bëjnë të ditur se Lëvizja Besa tashmë ka përcaktuar emrat që do të garojnë në zgjedhjet për këshillin komunal në Tetov. Si pas burimeve të televizionit koha, bartës i listës do të jetë sërish Besar Durmishi, i cili ishte dhe bartës liste në zgjedhjet e 31 tetorit të, të vitit të kaluar. E dyta në list do të jetë profesoresha Besa Kadriu, dërsa i treti në list do të jetë Uka Aliti, ish komandati i njësisë zjarfikësve në Tetov. Ukaliti pak ditë më paru pensionua nga njësia kundër zjarit në detov, ndërsa këtë post e kam bajtu për disa vite me radhë. A i në opinion njëhet edhe si heroj të tovës për shkak të pjesmarjes në aksionet e shpëtimit në të gjitha fatkesi dhe tragedit që ka përjetuar rajonit Tetovës viteve të fundit. Kras kësaj nga Lëvizia Besa bëjnë të ditur se përfajsimi kandidatëve meshkuj dhe femra të të jetë 50% femra dhe 50% meshkuj në listë.